Burdushi me çarçaf tenton të bëj vetvrasje në paraburgim. Hysni Peqani, njohur si Burdushi, ka tentuar të jap fund jetës para dy jave në qendrën e paraburgimit në Prizren, ku është duke u mbajtur për më shumë se 2 muaj. Hysni Peqani, njohur si Burdushi, ka tentuar të jap fund jetës para dy jave në qendrën e paraburgimit në Prizren, ku është duke u mbajtur për më shumë se 2 muaj. Këtë veprim, Burdushi ka deklaruar se e ka bërë në shenjë të pakënaqësisë ndaj vendimit të gjykatës. Këtë e ka konfirmuar drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës në Hat Thaçi. Thaçi ka thënë se Burdushi ka tentuar të bëj vetvrasje me 25 shkurt të këtij viti, rreth orës 5 të mëngjesit, por se zyrtarët korrektues kanë reaguar shpejt dhe kanë paralajmëruar një tentativë të tillë. Më datë 25/2/2019, rreth orës 5 të mëngjesit, i paraburgosuri HP ka tentuar të bëj vetvrasje. Me këtë rast, si mjet ka përdorur çarçafin e shtratit, i cili është në dhomën e tij. Mënyrën e tentimit vetvrasjes e ka bërë duke lidhur çarçafin tek televizori, të cilin po ashtu e kishte në dhomë. Pasi është dëgjuar një zhurmë në dhomë, zyrtarët korrektues kanë reaguar shpejt duke parandaluar një tentativë të tillë ende pa e filluar, pra në fazën fillestare, ka thënë Thaçi. Drejtori burgjeve ka thënë se Burdushit i është dhënë ndihmë mjekësore dhe se është konstatuar që nuk ka kurfar lëndimesh. Të paraburgosurit në fjalë është dhënë ndihmë mjekësore dhe është nën kontrollim mjekësor. Me këtë rast është konstatuar se nuk ka kurfar lëndimesh, por përveç shqetësimit dhe flustrimit. Në bazë të deklaratës së dhënë nga i paraburgosuri, këtë veprim e ka bërë në shenjë të pakënaqësisë së vendimit të gjykatës dhe të padrejtësisë që është bërë atij, ka thënë Thaçi.